Keni zbokth në flokët tuaj, kjo maskë me vetëm dy përbërës është shpëtimi juaj. Trajtoni flokët me një locion të thjeshtë, i cili nuk ju merr shumë kohë për t'u përgatitur dhe mbi të gjitha ka rezultuar që të jetë mjaft efikas. Përbërësit që do t'ju duhen janë vaj arrë kokosi dhe lëng limoni. Përzini lëngun e limonit me vajin e arrës së kokosit dhe me ato lyeni të gjitha flokët pak nga pak. I lini të qëndrojnë për disa minuta. Nëse nuk keni shumë kohë dhe nëse jeni e lirshme, trajtimin e lini të qëndrojë mbi flokë sa kohë të dëshironi. Ky trajtim do të pastrojë skalpin e kokës, duke hequr nga pak ekzistencën e zbokthit dhe kështu ju do të shikoni një rezultat vërtet befasuese në flokët tuaj brenda një kohe shumë të shkurtër.